Horoskopi ditore, mart 4 gusht 2020, dashi. Bëni mirë që të mos përfshiheni në polemika nëse keni probleme me partnerin. Nuk dëshironi dhe nuk mundeni që të humni kohë. Bëni mirë që të shmangni sa më shumë zëngat. Demi. Në dashuri duhet të mundoheni që të ruani qetësinë. Jeni në pritje të diçkaje që vonon të vi dhe kjo gjë ju acaron. Në punë gjërat nuk do të ecin siç dëshironi pasi ka probleme dhe vonesa. Binjakët. Jeni të tensionuar dhe nervoz, në dashuri mund të përfundoni në debate lehtësisht. Bëni mirë që të merrni një periudhë pushimi edhe nga puna në mënyrë që të shmangni komplikimet e mëtejshme. Gaforia, pavarësisht se mund të ketë diskutime në dashuri, dita është pozitive përsa i përket ndjenjave. Puna paraqitet mjaft mirë ku do të ketë zhvillime pozitive, por edhe ndryshime. Luani, në dashuri mund të ketë debate, por do të kalohen lehtësisht. Gjithsesi do të jeni shumë nervoz dhe konfliktual, edhe në punë do të jeni të tensionuar. Virgjëresha, dashuria paraqitet mjaft mirë qoftë për ata që janë çift, por edhe për ata që janë vetëm. Nuk përjashtohet mundësia që të bëhen takime interesante. Mundohuni që të mos mposhteni nga pesimizmi dhe merreni gjithkohën që ju duhet për të bërë gjërat. Peshorja, bëni mirë që të sqaroni çdo gjë që nuk funksionon në dashuri. Humori juaj do të jetë i luhatur, ndaj mundohuni që të mos humni toruan. Nëse keni një punë tuaj, ky është një moment i mirë për biznes. Akrepi, problemet në raportin në çift do të përmirësohen dhe gjërat do të ecin më mirë. Mundohuni që të shoqëroheni nga njerëz pozitiv dhe largohuni nga negativiteti. Shumë shpejt në punë gjërat do të ecin më mirë në sajt të ndikimit pozitiv të Saturnit. Shigjetari. Kjo është një periudhë mjaft e komplikuar për dashurinë ku mjaft të favorizuara nga ana tjetër do të jenë të favorizuara historitë rastësore. Çështjet financiare do ju shqetësojnë, por shumë shpejt situata do të përmirësohet. Britsjapi, gjatë kësaj periudhe përpiquni që të mos debatoni me partnerin, duhet të përpiqeni që të kuptoni se çfarë dëshironi, që të ndryshoni në jetën tuaj dhe të gjeni mënyrën për ta bërë. Sfera profesionale paraqitet mjaft mirë ku do të ketë edhe përmirësime. Ujori, ditët në vijim duhen shfrytëzuar më së miri për të diskutuar çështje të rëndësishme për dashurinë. Mund të gjeni një zgjidhje lidhur me problemet ligjore dhe paratë. Peshqit. Nëse në ditët e kaluara keni pasur probleme në dashuri, nuk do të vonoj përmirësimi. Në punë duhet kujdes dhe energji. Mos u dekurajoni edhe nëse ka diçka që duhet ndryshuar, duhet të filloni.